Guxon më. Jo, Ika, më le, jo, më le, jo, Selin, jo, po më vret, jo, po nuk më vret, jo, nuk mundem më, jo, nuk më vret, guxon më. po më vret. Jo, o ti se po vret. Qa bën? Hajde more. Qa po bën, o Kris, qa po bën? O Kristi, Qa po bën, gjithmonë njëjtën gjë. Hajde o Kristi. Selin, Durët. O aktor, tragjikomedist! Hajde dika dera kuqe! Hajde, ik! Ik! Kristi zbrit. Çfar deshtaku, çfar deshtaku, ideja e ti me ri përsëri dy herë gjestin janë fillim e tash kishe s'po muj mo mas veprimit e ti që e ka bo kundrejt Rogertit, edhe e din saktësisht që ka me marrë dënim, edhe me qitë produksionin në një pozicion kënë se gjestin nuk e keni dënu, tash s'bën më dënu as mu, e gjërat e tilla, çfarë strategjie e lodh, sa krijon njeri një mendim, oh, ndoshta Kristi prime pi din gjëra, deshtak total.